Prokuroria e posaçme antikorrupsion kërkoi 4 vite burg për Joana Duro, ish sekretare përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë, e cila ra në prangë në muajin qershor të këtij viti për korrupsion në tendera. Organi akuzës po ashtu kërkon 1 vit e 6 muaj burg për Laura Shteton, specialiste në nivelet e lartë në Ministrinë e Shëndetësisë, dhe për inxhinierin Silvi Shehi, ndërsa administratori i kompanisë Drikons, Vladimir Topi, rrezikon 2 vite burg nëse gjykata më parasysh kërkesën e prokurorit të posaçëm. Hetimet e strukturës së posaçme antikorrupsion treguan se Joana Duro mori 330.000 lekë rishfet për të favorizuar kompaninë Drikons në mënyrë që të fitonte tenderin për supervizimin për rikonstruksionin e qendrave shëndetësore në Tiranë dhe Durrës. Joana Duro dhe Laura Shteto vendosën në prangë më datë 2 qershor. Nga hetimet rezultoi se në agjencinë e prokurimit publik përkundër vlerës prej 805 milion e 872.023 lekë të vendosur si fond limit nga Ministria për tenderin, kompania Drikons, e cila u shpall fituese, ofroi vetëm 672.457.060 lekë. Sipas pak, Vladimir Topi, administrator i kompanisë fituese, si dhe Silvi Shehi, inxhinieri i kësaj kompanie, korruptua Joana Duron me 330.000 lekë rishfet në mënyrë që ajo të shpallte fituese kompaninë Drikons. Shumën prej 330.000 lekë Shehi ja kishte marrë Topit dhe ja kishte dhënë përmes një zarfi Laura Shtetos. Ky fundit dhe inxhinieri kanë bërë lidhje me sekretaren e shëndetësisë administratorit Vladimir Topi. Shteto, pasi ka marrë lekët nga inxhinieri i kompanisë, ka dërguar sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë.